Muaji i shenjtë i Ramazanit përfundon sot me 9 prill. Manifestimi i këtij muaji të agjërimit për 30 ditë festohet më pas me kremtimin e Fitër Bajramit. E kryetari i Bashkisë Islame në Gjakov Alon Myrta thotë se ky muaj ka qenë një muaj agjërimi në të cilën besimtarët kanë pasur mundësinë për të reflektuar shpirtërisht. Muaji i Ramazanit ka shkuar për sëmbari, dhe gjitha xhamitë e Gjakovës ka pas një atmosferë për kushtimi intenzive gjatë një muaje, njeriu arrin gjatë muajit Ramazanit që të rikthej në vete virtytet më të thella që ka për brenda ti, ato që i trashëgon edhe nga familja, por dhe ato që i kultivon me karakterin e vetë gjatë rrugëtimit të jetësor. Doktor Myrta thot që festa Fitër Bajramit është festë e gëzimit ndaj virtyteve të të gjithë besimtarve musliman. Dita e Bajramit është dita e gëzimit, e festës, e manifestimit, për atë sukses një mujor që të përkushtimit ndaj virtytit si ngritje morale dhe shpirtërore të besimtarëve musliman. Ndërkaq Visar Koshi, kryeimam i Këshillit të Bashkisë Islame të Gjakovës, për televizionin ton tregon kohën e faljes së Bajramit. Ne si Këshilli i Bashkisë Islame jemi në dispozicionin e të gjithë besimtarëve tan, të cilët do të frekuentojnë në të gjitha xhamit e komunës sonë, që është numri 32 xhami. Do të bëhet hapje xhamive me faljen e namazit së pari të sabahut në orën 5:30 prafërsisht, ndërsa namazi i Fitër Bajramit fillon në orën 6:41 minuta. Kryeimami flet edhe për përgatitjet dhe mënyrën se si kremtohet kjo ditë. Namazi i Bajramit zgjat shumë pak, shumë shkurt, disa minuta. Mirë po, më pastaj vazhdojmë me përshëndetje, me urime, me vizita e kështu me radhë. Pra besimtarët tanë, populli jonë, është i njohur për traditën e Bajramit, andaj edhe ata përgatiten për të pritur mysafirë, për të vizituar kështu me radhë. Kemi edhe disa porosi dhe mesazhe të cilat i japim gjatë kremtës së Fitër Bajramit, kryesisht ato të cilat nevojiten për vendin tonë, për popullin tonë, për besimtarët e kështu me radhë. Doktor Myrta, në emër të Bashkisë Islame në Gjakov, ju uron të gjithë besimtarëve festën e Fitër Bajramit.